Qeveria po negocion me vendet fshinje për njohjen e pensioneve të emigrantëve shqiptar. Ministri Blendi Klosi e konfirmoi këtë në seminarin tre-ditor ndërkombëtar të dialogut social dhe sfidave të punësimit, emigracionit dhe kohezionit social. Qoftë me qeverinë italiane, qeverinë greke dhe qeverinë tjera të rajonit, po vazhdojmë në mënyrë intensive që të kemi kurorëzime me sukses në shërbim të skemave të nxitjes pensionit për qytetarët shqiptar, të cilët kanë dhënë kontributet e tyre legale në sistemin shqiptar, por dhe ato europian të pensionit. Ministri Klosi theksoi se mbrojtja e interesave të shtresës së mesme është një ndër hapat kryesor në zhvillimin e qëndrueshëm të vendit tonë. Ne si ministri jemi shumë të interesuar që shtresa e mesme, njerëzit cilët duan të jetojnë me i punë ndenjë, njerëzit cilët duan të ndërtojnë jetën e tyre, të familjes tyre, në përmjet punës ndenjë, të kenë mbrojtjen sociale nga shteti shqiptar. Ministri i Mirëqenies Sociale vuri në dukje se Shqipëria nuk do të bëjë progres nëse nuk do të harmonizohen interesat e ndryshëm të shoqërisë, duke njohur të shkuarën e duke kontribuar për të ardhmen.